أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريم ذا لذريم إتاكوين الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. Paqja dhe mshira Allahu ta azza wa jall qof mbi të, familjen e tij, shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër, të ndëruara motra, askush prej neve nuk është i pagabushëm, nga se të gjithë bita ademit janë gabimtar, dhe më i miri prej atyre që gabojnë është ai i cili pendohet Allahu Azza wa Jall, është ai cili i kthehet Allahut Subhanahu wa Taala. Andaj besimtari është i vetëdijshëm që nuk është i pagabushëm, mund të gaboj, por e ka të instaluar se Allahu është ai cili e pranon pendimin, Allahu është ai cili e fal gabimin nëse besimtari pendohet sinqerisht Allahu Azze wa Gjell. Dhe të gjithë e dim se do të na vi vdekja, të gjithë do të vdesim, askush prej neve nuk mund të shpëtojnë nga vdekja. Dhe kur e dim një gjithë e til, duhet të nëzitojmë edhe të shpejtojmë, të penduami sinqerisht Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nga se edhe nëse vdesim me të uhid iman, vdesim me islam, mirë po kemi gjunohe të mdhaja, rrezikojmë të futemi në xhehenem, të pastrohemi, të dënohemi për shkak këtyre gjunoheve, edhe pastaj me lejen Allahut Azza wa Jall, për shkak të uhidit imanit me dal herë do kur do nga xhehenemi. Andaj, sesi prej neve duhet të shpejtoj, të nxitoj, të pendohet Allahu Azza wa Jall, ti kërkoj falje atij që i ka hin hak, ti kërkoj falje ati që e ka gabuar, e ka përgëjuar, e ka në përkëm pra me fjalë jo të mira. Për të arsye, besimtari kur i dëgjon këto ajete që do të lexojmë në vijim se çfarë dënime do të ketë në xhehenem, ai nga ky çast, nga ky moment, nëse s'e ka kuptuar deri tash, do të shpejtoj dhe do të nxitoj drejt një pendimi kualitativ, drejt një pendimi cilësor. Andaj, pra mendoj e ndëruar e vla, e ndëruar e motër vetën, pra se je në ersirën, e zjarëmit të gjëhnimit, je i vetëm dhe ky zjarë të ka rëthuar gjdo anë, dëshiron të lërguash prej ti, anën e djathë, kur është e ke zjarë, dëshiron në arën e majtë, i rëthuar nga zjarëi, dëshiron të ikësh para zjarë, të kthesh mbrapa zjarë, pra të gjitha anët i ke të blokuara, me zjarm të xhehenimit Allahu na ruajt. Për arsye, Zoti xhelalu ala ka thënë ajetet e fundit të surës Al-Humaza, "Inha alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada." Ky zjarm i xhehenimit, pra do të rrethoj xhehenemlit nga çdo an, para, mbrapa, djathas dhe majtas, andaj s'kan kah të mbathin, nuk kanë kah të ikin nga ky zjarm i xhehenimit, dhe ky zjarr i përthekon ata nga çdo an, dhe zjarr i cili pra është me shtylla të gjata flakëruese që zjarri i tyre, nxehtësia e tyre përvolon. Për këtë arsye, kur na ka treguar pejgamberi alayhis salam dallimi mes dënimeve të kësaj bote, dënimeve botën tjetër është wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Dënimi i botën tjetër është më i fuqishëm, edhe është dënimi i cili është i vazhdueshëm, nuk përfundon. Pra, aq më shumë zgjatet koha, aq më shumë shtohen dënimet botën tjetër në xhehenem Allahu na ruaj. Kurse në këtë botë dënohesh edhe përfundon ndoshta dënimi me një afat të caktuar. Gjithashtu pejgamberi alayhis salam kur ka dashur të friksoj shokët e tij, po edhe gjunashtarët për umetit e tij, ju ka treguar që dallimi i zjarrit të dunjas me zjarrin e botës së tjetër është pra 70 herë më i fuqishëm zjarmi i botës tjetër sesa zjarri i kësaj bote. Për arsye, besimtari, kur e paramendon vetën,
në arsirën e gjehnemit, i tër anët e rrethekuar me zjarën të gjehnemit, edhe ai zjarë ka shtylla gjigante, gjatat, fuqishme, pra ai friksohet, edhe nga ky qas, nga ky moment, ai i kthehet jetës reale, normale, pendohet Allahu Azza wa Jall, edhe nuk dëshiron më ta ketë atje që e ka pasur pa para kësaj nate. Andaj, çdo herë që njeriu që futet në xhehenem, tenton, përpiqet, mundohet maksimalisht me dalë nga zjarmi i xhehenimit, pra ai vetëm se bje. Ngjitet lart dëshiron të dajë, por bje prapë në skaterën e zjarmit të xhehenimit. Ka thënë Allahu në këtë kontekst në surën El Hajj, ajeti 22, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhab al hariq. Saharcha jehnemlit që futen jehnem të përpiqen të djalin nga zjarmi i jehnemit edhe nga ankthi që përjetojnë me zjarr, ata do të rikthehen prapë në jehnem, prapë do të binë në zjarr, e do të thuat atyre, shijoni dënimin me djegje të tmerrshme të zjarmit të jehnemit, për shkak se i keni mëkatu Allahut Azza wa Jall edhe s'jeni pendu. I keni bërë mëkat Allahut, ndërsa ai ju ka shikuar edhe falja s'jeni turpruar nga shikimi i Allahut Subhanu Teala nga dëgjimi i Xhelle Uala. Andaj nuk ka dëshirë, pra, më të madhe për xhenemlin në ato çaste, në ato momente, se sa ti lehtësohet atyre dënimi, ti paksohet atyre dënimi, qoftë edhe vetëm për një çast, qoftë edhe vetëm për një ditë ti paksohet ki dënim. Mirë po, kjo dëshirë atyre do të refuzohet, kjo dëshirë atyre nuk do të pranohet, për kundrazi, ushtohet atyre mjerimi, ushtohet atyre dënimi, Allahu na rujt. Këtë çështje ka përshkruar Allahu Azza wa Jall në surën El Ghafir, ajeti 49, ajeti 45, ku Allahu Azza wa Jall tha, wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab qalu aw lam ta'tu alam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala qalu fad'u wa ma du'u al-kafirin illa fi dhalal yawma la yanfa'u adh-dhalimin ma'dhiratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum al-la'natu wa lahum al-la'natu wa lahum su'u ad-dar. Pra Allahu Azza wa Jall tha për ata të cilët nuk i nështruan atij Xhella Uala, tha Zoti Xhella Uala, o qala alladhina fi an-nar, ata që janë në xhehenem duke u dënuar, i thonë kuna li khazanati jahannam, i thonë rojeve të zjarmit të xhehenemit, prej tyre është edhe roja kryesor, komandanti i melekeve që janë rojën e xhehenem, i thonë atyre, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab, o ju rojat e xhehenemit, luteni Allahun Azza wa Jall që Zoti të na lehtësoj neve dënimin. Jemi duke përjetuar dënime të tmerrshme, të dhëmshme. Lutni Zotin tuaj që të na paksoj ai dënimin xhelle wala. Qalu aw lam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat. Vall, u thonë rojat e xhehenemit, a nuk ju kanë sjell të dërguarit të Allahut argumente edhe prova të qarta se ka Zot, se vetëm ai duhet të adhurohet, se kush nuk i nështrohet Allahut e për e xhehenemi, kush des në mëkate pa u penduar, rrezikon me hinë xhehenem. As ju kanë ardhur pejgamber Zotit me argumente të qarta, ata thonë qalu bala, po na kanë ardhur. Atëre u thonë banorët e, pra u thonë rojet e xhehenemit, qalu fad'u wa ma du'u al-kafirin illa fi dhalal. Ata u thonë atyre, pra ju thrisni për ndihmë vazhdimisht, mund të bërtetni, mund të thrisni për ndihmë, por kërkesa juaj do të refuzohet, lutja juaj nuk do të dëgjohet, edhe do të mjerohani dhe nuk do të pranohet kërkesa e juaj. Pastaj vazhdon Allahu, ajetin 51-52, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya yawma yaqumu al-ashhad, na do të ndihmojmë, do të jemi në ndihmë të pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, edhe në ndihmë të atyre që kanë besuar Allahun dhe i ka trasur pejgamberët e Allahut. Do të ndihmojmë dhe do të jemi me ta si në këtë botë, ashtu edhe ditën e gjykimit. Pra për banorët e
Gjenimi tha Allahu, jo me lajnë fëllë dhalimin e ma dhe të hum. Ata nuk do të kemë përgjigje pozitive. Kërkesat dhe ankesat e tyre nuk do të pranuan. O lehumu lane, do tjetë malkimi Allahut, mbita. O lehumu su dar, ata ka një vendqendrim të ketë, gjenimin. Pastaj, nga i denimi rëpt, o ti që ju zhytë në mëkate dhe nuk pendosh, do të dëshiroje që ma mirë të bëhesh e pluhur dhe hi, të vdesësh, se sa ti shikosh e le mu ti përjetosh ato dënimet dhëmshme në gjëhnem. Për arsye, do të thrasin banorët e gjëhnemit, tashmë një roje kryesore të gjëhnemit, një melejke, gjigante, që është roje kryesore edhe përgjese në gjëhnem, roje cilje e ka emrin Malik, edhe banorët e gjëhnemit do të drejtojnë Maliku dhe të thonjë, unadu, ja Malik, liqdhi alejna rabbuk. Atëherë do të rrasin dhe të thonjë, o Malik, o roja kryesore e gjenimit, thuj Zoti Gjellewala, ti qëroj hesapet me neve, më mirë të vdesim, se sa të shojmë të mere, se sa të dënuëm i kash rëpt, për gjigja, do të vijë atyre, si pas disa transmitimeve, pas nimi vetë vjetëve, se zdo ti të thrasin, edhe do të kenë këtë kërkes të njëjtë, por nuk do të marim përgjigje. Edhe do të vi përgjigja dhe do të thot, pra, kale in nekum me kithun, ju rrëni në gjehnem, mos falni, se ju do të qëndroni përgjithmonë në gjehnem, ikh se u fiha, o le të kellimun, rrëni në gjehnem, që atë ku jeni, përjetoni dënimet që joni, nga se, pra, ju nuk do të ndihmoni, as nuk do të dëgjua zër juaj dhe kërkesa juaj. Gjithashtu gjenem liju, në do përtas, kur të shetë mirë në mavë, dënimet e dhemshme, edhe dhe të thot, o zot më kthe, më kthe të boj edhe një vepër, sa do e mirë që është aja vepër. Për të asyje, Allah o përshkru në këto në surën Fatër, ajete 37, o hum jë sarikhun e fiha rabbene, ata në gjenem do të thrasin, edhe të thojnë, o zot i unë, akhrijna në amel salihën, gajrë e ledhi punë në amel, o zot, në këthe, në dunja, në zinën nga gjëhnemi, të bojmë punë të mira, e jo nga jo që kemi borë prej punëve të këshia. Athirë të të thuat, e olem në ambirë kumma e të dhekeru fihim, e të dhekeru o gjëhe kumun në dhirë, a nuk, ju zgjatëm jetën, asë aqë sa të mund të mendohaj, a i që donë të të kuntëm të Allahun, a i që donë të të avronë të Allahun, i dha mi jetë gjallët, ja, 7-10, por prapë, nuk unë bush mendë. Fëdhu ku fëmëri dhalimin e minë nësirë. Andaj, njëftë, ju kemi ardhë juve me argumente, paralemrume, ndryshme. Andaj, shoni dënimin Allahut, nga se për keqëbërsit, kriminalit zullum qarat më katar nuk do të kënë dim as pak. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall, fa në surën e Araf, ajeti 16-17, tha, Zoti Gjellewala, a e di ku shëndronë problemi, falin në surën Ala, është se beltu thinu në lëhajat e dunja, wa la akhiratu khairu e bukha ju, e para pëlqeni, më shumë jetën e kësaj bote. Sakrifikoni për këtë botë, edhepse jetë atjetër është shumë ma mirë, edhe është e gjithë monshme, nuk është e afatizuar. Kella beltu hibu në lëhajgjile, wa të dhinu në lëhajgjile, në këtë kontekst, në ajetet tjera, thotë Allah Azogjel, ju e para pëlqeni këtë që është e përkoshme, edhe që fitimi i saj vjen shpejt, ndërsa e luani atë që është më e përhershme edhe më e përgjithmonshme po bota tjetër. Për këtë arsye, besimtari duhet të pendohet, të shpejtoj në pendim, bile të pendohet së pari që e ka vënë pra pendimin e pastaj të pendohet prej gjunave. Elusmi Allahun Azza wa Jalla, Allahu subhanahu wa taala na lirojnë nga zërmi i xhehenemit. Edhe mos na bëj neve banor të kësaj krijese gjigante. Po na afrohet muaji i bekuar Ramazan, është rast ideal që të kërkojmë nga Allahu të na mësoj të arrijmë këtë muaj të bekuar, të pendohemi, të startojmë sa më pak gjunohe që të jemi më efektiv edhe të punojmë edhe të adhurojmë Allahun ashtu siç kërkon ai në këtë muaj të bekuar Ramazan. Andaj, i nderuar vëllai, i nderuara motër, mos
hezito, pendohu nga gjunohet e tua. Nëse e ki vanu pendimin dhe ki ku gjatë që e ki bu një gjunohet dhe e ndër si e pendu, kërko falje sporin nga Allah që e ki vanu pendimin, e pasta i kërko nga Zoti Gjellewala i cili falë më katë dhe i pranoj pendimin që ta falë më katën tonë edhe ti pranoj pendimet e tua. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.